jepet paralajmërimi, pritet mjergull dhe do bërë në të gjithë territorin e këtij vendi. Britania e Madhe po përballet me një kaos për shkak të temperaturave të acarta të cilat pritet të pasohen nga 2 javë me rreshje dobore. Meteorologët thonë se në prag të Krishtlindjeve temperatura do të ulen edhe më shumë, duke bërë Britaninë më të ftohtë se Islanda. Gjatë ditës së sotme pritet të bjerë deri në 4 cm borë, që do të pasoj me stuhi në të gjithë vendin gjatë gjithë javës. Pas ditën e kësaj të diele, sinoptikanët lëshuan një paralajmërim urgjent për mjergull të dendur që mund të shkaktoj probleme në lëvizje. Meteorologët thanë gjithashtu se rreziku nga akulli gjatë dy ditëve të ardhshme do t'jetë më i lartë në zonat bregdetare. Nga ana tjetër, forcat e policisë në gjithë vendin po paralajmërojnë drejtuesit e mjeteve të kenë kujdes në rrugë, pasi numri i aksidenteve ka qenë i lartë. Temperaturat e acarta deri në 10 ditë në vijim pritet të jenë për gjithë vendin, me veriun deri në 15 ditë.